Barnatorësi a mësiu në 5 të mëngjesit, por nuk është se personi që theu derën e këti lokali në Suharek kishte urgjencë për ilaçe. Në fakt, ati nuk i dueshin fare barnat, pasi objektin e theu për të marë parat në ark. E kështu veproi edhe në dy banatore tjera brenda një kohë të shkurtër. Medikamentet nuk janë prek, po janë shkatruar disa, mirë të monitore pak ka pas një dëmte, por nuk ka qenë edhe aq më. Ato sa kanë qenë 300-400 euro. Pronari është i hidhruar me organit e rendit që si pas ti nuk garantojnë siguri për bizneset private. Sigurimi nuk është në nivelin e duhur sa duhet nga ona e policisë. Ata mendojnë se duhet që sigurimet private të sigurojnë jo vetëm farmacitë, por edhe kompani tjera. Mirë po kjo është një lapsus. Njëjtë thanë edhe në banatorën tjetër që ishte Caki Hajdutit, që vodhi vetë pa dorëza e pa maskë. Ne ka thyë derën kryesore me forcë, ka hiknej si kur na qushim normal, dhe me thonë është koni i njoftun me ambientin si duket. Ka hika kjo pjesë, është drejtu të arka direkte, ka qelë arkan, ka pa që s'ka t'holla. Në polici thanë se nuk kanë asnjë të dyshuar për 3 vjedhjet e konfirmuara, por se po punojnë në gjetjen e keqbërësit.